Të nderuar miq të ungjillit të dashur vëllezër dhe motra, më kishin ja ku jemi së bashku në takimin tonë për ditën e mesazhit të ungjillit të ditës. Jemi në datën 16 janar dhe kisha në ortodokse na afron lexojmë nga libri i veprave të apostull kapitulli 12 vargu 1 deri vargu 11. Ne do përqendrohemi vetëm në vargun 11 ku na thuhet dhe Petro si erdhi në vete, tha tani e di me të vërtetë se Zoti dërgoi ëngjëllin e tij dhe më shpëtoi nga dora e Herodit nga gjithë shpresat e, e popullit të Judeve. Në këtë kapitull na thuhet se si Herod Antipa për të fituar simpatinë e popullit, ë ai arrestoi Jakovin dhe e theri atë dhe kështu ë kjo ju pëlqye judenve, judenve të cilët shikonin krishterimin si një herezi. Pastaj ai arrestoi dhe apostull Petron dhe mendoi që ta jepte në duart e popullit mbas Pashkës dhe e arestoi apostull Petro e vendosi në burg dhe e, e lidi me zinxhir, madje me dy palë zinxhir dhe me dy palë roje. Por na thuhet se apostull Petro flinte i qet ë dhe kisha bënte lutje për lirimin e tij. Apostull Petro flinte i qet sepse ai kishte një siguri nga vet fjalët e Krishtit. Në qoftë se ne lexojmë të Kungjillit sipas Johanit, aty na thuan këto fjalë. Në të vërtetë, në të vërtetë të them, kur ishe më i ri, ngjishje veten tënde dhe ecje ku do doje, por kur ti jesh plak, do të shtrish duar dhe dikush tjetër do të ngjesh e do të çojë atje ku ti nuk do të doje. Pra, Zoti Krishti kishte thënë apostull Petro se ai nuk do vdisë i ri, pra po do vdisë një mosh të plakur, prandaj edhe apostulli ishte i sigurt se Herodi nuk do kishte pushtet mbi jetën e tij. Dhe vërtet, uh, Zoti nga lutja e kishës dërgoi kryengjit Mikael i cili leroi apostull Petron në burg dhe e nxori jashtë. Dhe apostull Petro e si erdhen vete, e, sepse a i mendon se ishte një vegim, tha këto fjalë, ta, ta, një e di me të dëvërtet, se zotit dërgoj ëngjit në retin dhe më shpëtoj nga dora i rodit dhe nga gjithë shpresat e popullit të judeve. Dhe vërtet, aposo Petro shpëtoj, Uh, dhe këtu nga të regohet në dëryrja e përëndis për të shpëtuar jetën e apostullit. Por, ju vetëm të kaposo Petro, përëndia dërgoj ëngjëllin për të shqiruar nga të gjitha uh, vështirësit ose nga liksia uh, e djallit dhe shërbëtorve ti, por edhe të gjithë kështerët në kishën tonë orthodoxe, uh, kur janë pakëzuar në mërtatit birë dhe shpirëshen dhe janë mirosur, ata kanë ëngjëllin e tyre rojtarë, i cili është ëngjëllin që i ruan ata ditën dhe natën. Dhe nga të gjitha uh, uh, vështirësit dhe nga gjitha uh, fatkesit të cilat mund të na vinë edhe nga ato që ne nuk i shohim për shkak të liksis armiku dhe të shërbëtorëve ti. të tij. Prandaj të dashur më Krishtin, kisha e në ortodokse ka dhe një lutje të veçantë për ëngjëllin rojtar që ne themi çdo ditë në fund të shërbesës së pasdarkës. Nuk duhet kemi frikë ne të krishterët nga liksia e armikut, e armikut pa dukshëm nga djali, nga djalli dhe nga demonët, por edhe nga shërbëtorët e tij të, ti të dukshëm që mund të ketë dhe pushtet, siç kishte edhe Herodi, a sepse ne kemi mbrojtjen e Perëndisë, kemi angjëllin e Zotit i cili na ruan dhe Pa lejen e Perëndis asgjë e keqe nuk mund nando, dhe ti, ashtu si që dhe të ndodhë dhe shpeshherë Perëndia dërgon ëngjëllin e tij ashtu siç e dërgoi dhe tek Petro për të na ë që të mos plotësohet dëshira e djallit e demonëve dhe e shërbëtorëve ti, të tij dhe gjithë atyre që na kanë inat sepse ne jemi shërbëtorë të Krishtit. Prandaj të dashur më Krishtin të kemi këtë siguri, nuk jemi vetëm. Jemi në, në providencën në hyjnore dhe mbi të gjitha ne kemi ëngjëllin rojtar i cili na ruan sipas hirit dhe fuqisë së Zotit. Amin. Mendoj që këtu uh, duhet të mbyllim edhe takim për sot, që të takoj pasaj edhe në takimin e ashëm. Dera tere, miru pofsh.